Në vilën luksoze të Admir Murataj në Prez. Admir Murataj është një emër i njohur për drejtësim, pasi ka kryer 4 grabitje në Shqipëri të bankave ose blindave me para dhe një grabitje banke në Greqi. Murataj përpara se të aratise nga burgjet greke, jetonte në një banesë një kaçe në Prez të Tiranës. Kjo banesë sot është një vilë luksoze. Kamera sigurie nga të gjitha anët, e rrethuar me hekura dhe e pamundur për të hyrë. Ja dhe disa nga fotot e kësaj vile dhe pamjet brenda sajt në vitin 2017, atëherë kur policia hyri në banesë pasi po kërkonte Admir Muratajn.